إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله واصحابه وسلم تسليما كثيرا اما بعد Vazhdojmë aty ku kemi met të libri Etika e shkuarjes për në gjami të autorit Shekhu l-Islam Muhammed ibn Abdel Wahab Rahimehullah <coughs> Kemi folë për namazin me gjemat dhe kur më rinjët dhe si më rinjët namazin me gjemat Kemi met të fjala e autorit Rahimehullah Fejn edrakehu fi fisujud, sujudi sehwi بعد السلام لم يدخل معه do të thonë se emrin imamën duke bën servisëzën pasi ka dhënë selam atëherë nuk hi me të sepse namazi është kryer do kur ka dhënë selam namazi ka përfunduar edhe servisëzën që e bën nuk ka nevojë me hi me të në namaz sepse është jashtë namazit do të thonë pastaj thotë <coughs> Wa in fatat hul jama'a ustuhibbe lehu en fi gjemaatin ukhra, dhe në se nuk e më rinë gjemaatin, atëherë preferohet për ta që mu falë me një gjemaat tjetër. Fa illem jegjid, ustuhibbe li ba'dihim en ju ma'ahu, nëse nuk gjenë tjetër gjemaat, nuk ka njerës tjerë që janë vënu, atëherë është preferuar për dikan prej gjemaatit që është falë, të falët me të, li qawlihi sallallahu alaihi wa sallam, dhe më thënë kjerën bas të fjales të për sallallahu alaihi wa sallam, men një të saddëq ala hadha fe ju salli ma'ahu, dhe më thënë kush do më dhënë lëmos këti dhe të falet me ta. Pra kush i e pësada ka këti duke ju bashkan gjitë namazë do të kjo ka qenë për një njerëz që ka ardhur pasi ka përfunduar namazi, edhe ka dashur të më fal. Pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem i ka thënë sahabeve që janë fal, pra kush i jep limos, do të them ti bashkangjitet aty që të fitoj të fitoj shpërblimin e xhamatit. Kjo është që ka thot autori Rahimehullah. Për këtë qështje ka e khtilaf mes djetarve, a lejot me formu ma shumë se një gjemat në një gjami, edhe ma sakt, vëllahu alem, është se nuk ban mu fal një gjemat tjetër në gjami që është fal një gjemat. Edhe ka disa hadithe që i përmenë Shekul Albani, Rahim e ku për nga meri sallallahu alajem selem i ka udhëzu ata që janë vënë me skuq në shtëpi ose më fal vet, do të me këtë kuptim. Kurse Sheikh Albani për këtë hadith thotë kë, që do të them që thotë ka dikush që i jep sadaka këti që të falet me të. thot se nuk mund të më krahasu me këtë rast edhe më bën leja e përgjithshme. Sepse në këtë rast pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem ë ka thonë pra një njëri që është falë, vetëm ju bashkan gjitë, ati që është duke falë vetë, në më thënë që më është falët vetë, pra dhe thëtë ka dikush që jepë limosh, në më thënë dikush që ka e ka, ka namazin me gjemate ka falë, edhe ta është si loj limosh e i bashkan gjitë ati, ose si loj si formë sadakaje, i bashkan gjitë ati që edhe ajtë fitoje shpërblim. Kurse kështu me ardh njerëzit më vonë pasi të kryet namazi me bot tjetër xhamat, pastaj ata e kryjnë vjen tjetër. Atëherë thot Sheikh Al-Albani se kjo shkakton shumë dëm të madh, bie dëm dhe prishje, e prishje të rregullit të xhamatit. Sen qo se dhjetë se më një gjami i falet, njëherë një gjemat, pas taj një tjetër e një tjetër, atëherë njëri u nuk do tjeti kujdes shumë që me mri gjematin. Se thotë, edhe kur të shkoj me dhonë, ka me gjithë dikan duke u falë, kështu që kur do që të shkoj e mundët me falë me gjemat, edhe atëherë e prishët e regulli i gjematit edhe rënditja. Kjo është, du thotë se, me një gjami ku është falë njëherë namazi me gjemat, nuk formohet gjemat tjetër. Ajo që është obligim, sigur e tregum, më thënë mi u përgjigjë, thirjes, aty ku është thirë për gjemat, edhe ku është thirë për namaz dhe për gjemat, njerëzit e kanë obligim mi u përgjigj, edhe me shku, me, me zbatu, ose me realizu atë gjemat, që është thirë. Pastaj nëse nuk më rinë në ta, nëse njeri u ka arsyje, do të të mundët me ndodhë dhe njëherë, aty më vërësisht prej njetit, edhe më vërësisht prej arsyje dhe pengesave e kështë më radhë, njeriu e fiton shpërblimin te Allahu subhanahu wa taala sipas niyetit. Mir po një njeri që është i pakujdesshëm në arritjen e xhamatit edhe nuk i kushton asaj rëndësi, edhe çdo çdo herë i hiq xhamati, atëherë nuk nuk e ka atë shpërblim të xhamatit, edhe nëse falet me xhamat tjetër në xhami. Do thotë më e mira është që mos më përsërit ose më thënë kam për qëllim më e sakta, du thot prej mendimeve të djetarve, që nuk banë më përsërit gjemati në të njëjtën gjami. Wallahu alëm. Pasaj ka thonë, autori rahimahullah, wala të gjibu lkira e tu ala mëmum. Du thot nuk e ka obligim gjemati, pra ata që falen pas imamit, nuk e ka në obligim me ledzu. Ashtë për qëllim, قرآن مقام من, من قيام لقوله تعالى وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون أنتت الله كثان من كتايات كنت لزوت قراني دجوني إذا هشتني كت مشيروهني ثوت قال أحمد دمثن كثان أحمدي أجمع الناس على أن هذه الآية في الصلاة. دوثت ka i gjma se kjo ajet është për në namaz. Në më thënë, në këta ajet, kur thotë Allahu, kur të ledzohet kuran në digjoni, të gjithë djetarë thonë, se është për qëllim në namaz, kur të ledzohet kurani, ja me ledzu edhe ti, në më thënë që me ba, se me thonë, mi ba zhurë më vetë vetës, mu largu prej digjimit. Pastaj thotë u tusannu qira'atuhu fi ma la yajharu fihi fihi al-imam, do thot edhe preferohet ose esht mustahab ose أن te ne اكثر اهل اكثر اهل العلم من الصحابه والتابعين يرون يرون القراءه خلف الامام فيما اسر فيه sumica e djetarve, prej sahabeve dhe tabiinve janë të mendimit që duhet me ledzu gjematit, dhe thënë pas imamit, në namaz që ledzon paza. Khuru gjem min khilafi min au gjebehu, dhe më thënë kështu që delet prej kundrështimeve ose kundrëthanjeve, khilafit, e, me ata që kanë thonë se është obligim. Thët lakin të raknahu idha gjahar al imamu lil edille, Pra, themi se kur lexon pa zë, ban me lexu. Ose është e preferuar. Ë kurse kur lexon me zë, nuk ban me lexu sepse ka argumente, thot e, autori. E kështu që për me dal prej këtij hilafi, do thot kështu, thuhet. Disa kanë thënë se është obligim, disa kanë thënë se nuk ban asnjëherë. Edhe, domethënë në një farë mënyrë autori, Muhammed ibn Abdul Wahhab, rahimahullah, bën balancimin e këtyre dy mendimeve. Pra thot kur lexon me za, nuk lexohet, kurse në namazet që lexon imam i pasa, lexohet. Ën ky është mendimi i autorit rahimahullah. Edhe për këtyre fjalëve kuptojmë se ka tri mendime në realitet për e, leximin e xhamatit pas imamit. Mendimi i parë thotë se është obligim të lexohet sin namazën me za, ashtu edhe namazet pa za, është obligim. Mendimi i dytë thotë se është obligim të lexohet namazet pa za, kurse në ato me za ja. jo. Edhe mendimi i tretë nuk është obligim në namaz me za edhe në namaz pa za. Ky mendim i tretë është i autorit, më thënë këtu si e së qëronë. Thëtë që, kur kje imam, nuk lezon. Asë që ku imam i lexon me zë as në na ato namazet ku imam i lexon pa zë mirëpër po, prej argumenteve në realitet ë se mendimi i parë është më i saktë inkoncë është obligim të lexohet <coughs> surja fatiha, në namazet ku imam i lexon me zë si namazet ku imam i lexon pa zë Edhe do thot për këtë ka argumente të shumta. Buhariu rahimahullah ka shkruajt një pjesë të vogël, do të thonë një libër të vogël, ë ku çe ka thuhet babu wujubi al-qira'ati lil-imam wal-ma'mum fi as-salati kulliha, do thot pra është obligim leximi, thot leximi është obligim për imamin edhe për xhamatin, në të gjitha namazet në vend ose në udhtim, në ato me za ose në ato pa za. Do thot leximi i surës Fatiha është obligim për secilin, për imamin edhe për xhamatin që falen pas imamit, edhe kur është në udhtim, edhe kur është në vend vet, edhe në namazet ku lexohet me za, edhe në namazet ku lexohet pa za, do thot Surja Fatiha nuk hiqet, nuk hiqet prej obligueshmëris, edhe argumentin kryesor në të cilin e ka bazu këtë gjikim imam Bukhariu, Rahimahullah, ka tham është hadithi që transmiton Ubadah ibn, ibn Samit, radhi anhu, <coughs> se për sallallahu alim sallam ka tham, la salat e limen lem jakra bi fatihat il kitab, dhe më thonë nuk ka namaz, aje që nuk e lezon surën fatiha. Pra, kjo është argument, kjo uh, është hadith, me tekst të drejtë për drejtë, të qartë, që ka thonë, nuk ka namaz aje që nuk e ledzonë surën fatiha. Prandaj, ndaj duhet me pas argument shumë të fort, që me largu këtë hukëm, këtë dispozit, me thonë se, jonë, ka namaz aje që, që nuk e ledzonë surën fatiha. thotë se, ata që thonë që nuk është obligim, atëherë i bje, me, pra mendimi tyre, është tamam tekstualisht në kundërshtim me fjalët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Te pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë nuk ka namaz ai që nuk e lexon surën Fatiha. Ti duhet me më thon, ai që e ka këtë mendim duhet të me më thon, ka namaz ai që nuk e lexon surën Fatiha. Për më thon kështu duhet patjetër argument shumë të prerë me pas prej Kuranit ose Sunetit. <coughs> Prandaj në bazë të kësaj dietar të kan thon për këtë ajet se vlen për ledzimin që është masë surës fatiha. Këtë më thënë pasi ta ledzojë surën fatiha, atë tjetërën që ka ledzon imami, është obligim për gjematin që të heshtin edhe ta dëgjojnë ta për cilin ledzimin e imamit me të dëgjim edhe heshtje. Po ashtu, Bukhario ka përmen edhe një hadith, hadid që transmitojnë për namaz me za. Ka thon pejgamberi sallallahu alejhi dhe ju ka thon sahabeve për pas një namazi ku është lexu me za, i ka thon la'allakum taqra'una khalf al-imam wal imam yaqra. Do thot më duket sikur ju lexoni pas imamit duke lexu imamit. Kan thon sahabet po, lexojmë. يقول صلى الله عليه وسلم فلا تفعلوا دمثان ما سباني كذا إلا أن يقرأ أحدكم بام الكتاب أو بفاتحة الكتاب دمثان مس لذاني كل لذاني ما أمي مزاه سوره صورا الفاتحة دمثان تشويت أم الكتاب أو فاتحه الكتاب برا مس مس لذاني كل لذاني ما أمي مزاه الفاتحة ده توكية است أргومنت سوم إتشارد për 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 se për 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 kuptimin që ajo që lexohet pas surës Fatiha nuk guxon do të thonë në namaz njerëzit të lexojnë ose të thonë diçka tjetër, por vetëm të dëgjojnë leximin e imamit. Ëh Kto janë argumente edhe të tjera, thotë se surja Fatiha duhet patjetër lexohet edhe në namazet edhe kur falesh vetë, edhe kur falesh me xhamat, edhe në namazet me zanë, edhe ato e za, edhe të shkurtuara nëse i fal në udhtim ose falesh në shtëpi ose në xhamin tonë pra e kështu me radhë, pra duhet gjithmonë surja fatihat të lexohet. Ë me çka kanë argumentu ata që thonë se nuk është obligim, pra duhet ta dim xhilafin, a thu Ne po të se këj mendimi, është më i saktë dhe këto janë argumente të fuqishme. A thua ata dietar të tjerë nuk kanë pas ndonjë argument? Pse kanë thonë, pra kur mësohet fik, është mirë me kuptu shkakun pse ka mendime të ndryshme. Që me kuptu më mirë pse ai mendim që po themi është më i saktë, pse është më ma... i saktë. ata kanë argumentuar me fjalën e pejgamberit sallallahu alejhi dhe sellem. Men kanë lehu imamun fa qiraatuhu qiraatu lahu, do të thonë kush ka imam, pra kus falet me imam, leximi i imamit është lexim edhe për të. Do të thonë siguraj me lezu. Pra kjo është do të thonë prej sa e kanë kuptuar që kur e lexon imami surën Fatiha dhe ti e dëgjon, është njësoj sigur edhe ti me pas lexu. ë edhe hadithin tjetër ku ka tregu për nga meri sallallahu alaihi sallam kur të faleni me imam, dhe më thënë, kur të marë të këbir, bani të këbir, kur të bani kështu, edhe thot, kur e idha qaraa fa ansitu do të thon kur të lexoje heshtni pra dëgjojeni do të me këto argumente kanë argumentuar që në namazet me zan, nuk nuk lexohet pra xhamati nuk lexon mirë po të gjitha këto argumente janë përgjithshme që kufizohen me ato që i përmendëm se ai që e, sepse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë nuk ka namaz ai që nuk e lexon surën Fatiha, nuk ka thonë nëse e dëgjon ka namaz. Edhe gjithashtu un, në këtë hadithin tjetër që ju ka thonë mos lexoni pas imamit përveç surës Fatiha, ajo ja, është do thonë për jashtim i qartë. Pastaj ka thonë autori rahimahullah wa yashra'u fi af'aliha ba'da imamih min ghayri takhalluf ba'da faragh al-imam do thot njeriu qe falet me imam duhet me fillu vepra veprat e namazit pra e fillon tekbirin e fillon rukun e fillon ato pasi e, pas imamit ti, ti po jo duke u vanu shum pas imamit do të thon as një vepër të namazit nuk guzon me fillu para imamit, ose bashk me imamin, por të gjitha ato pas imamit, mirë për jo me vonim shumë të madhë. Ose jo me vonim. Fe in wafe kuri, dhe më thanë, në qëfë se e banë bashk me imamin, veprën, atëherë kjo është me kru. Wa tahrumu musabë katuhu, kurse para kalimi imamit është haramë. Fa in rëka'a, e u sejë dhe li jëti e ba'dahu. Dëmë thënë se fëse shkon rëku, ose në sejde para imamit, me harres, dëmë thënë habitet, shkon, për se me shku imami, shkon rëku, atëherë duhet më këthi, prap me, me bo pas imamit. Dëmë thënë, ti ke shku në rëku, ke dëgju, ke edhe kjo ndodh, dëmë thënë, mund është me dëgju dikan tjetër duke thënë Allahu Ekber, edhe me ndonë se tha imami, shkon rëku, Po në momentin që e merr se se, ka thënë imami, ti duhet të qen ruku, imami bën ruku. Atëherë ti e merr vesh se ke sku para imamit. A ban me vazhdu aty me nejt? Do të thonë se edhe imami ka rënë ruku, nuk ban. Duhet mu kthi prap në kam, edhe më thon Allahu Akbar për me sku prapë në ruku pas imamit. Fa illam yef'al aliman amden, batu let salatuhu, nëse nuk e bën këta, nuk e përsërit prap, dhe më thanë atë vejpër, duke e ditë edhe me qëllim, atëherë namazi prishet. Wa en të anhu bi ruknin, bila udhrin, fa kësë sabik, eh, fa kësë sabki bihi. Demethan, se eh, gjithashtu vanohet shumë, sa që kalon një rukën, Dhe më thanë, shkon i mami në rruku, edhe ti hala vazhdojnë me ledzim dhe një surë, se kështu me radhë. Pra, vënohet, deri të kalojë në tjetër rrukën i mami, në tjetër shtyllë namazit, atëherën që fse kitë e banë pa arsyje, është njësoj sigur me pas banë për para. Më thanë sigur që ka thamë, nëse kalon për para, imamit prishet namazin me qëllim edhe në qofë se rri mas imamit, deri saj të kalojnë tjetër rukën, gjithashtu prishët. E kene pa shumë veta që ka bojnë, në sejgjde, rrinë. Dëmë thënë imami, qotë, ulja me zdi sejgjdeve është, që ka është? Rukën. Dëmë thënë, shtyllë. Edhe ata rrinë në sejgjde, se janë shumë dëvotëshëm. Dëmë thënë, vazdojnë me dua e kështu më ratë. Edhe imami shkonë prapë në sejgjde, ata qohën Pra nëse këtë njeri u e bën me qëllim, më thonë duke e ditë se imami është që u e kështu me radhë, namazi prishët. Wa in kane li udrin, min neumin au u gafletin. Në thënë që se ka arsyje, për që e më dhe ka zanë gjumi, thëtë uh, autori, ose nuk, uh, nuk e ka në menën, në thënë nuk e ka kuptu se imami është që, ose nëse imam i falet shumë shpejt, atëherë e, e vazhdon, do të thonë e bën atë rukën edhe e mrin imamin. Thotë wa in takhallafa bi rak'atin li udhrin tabahu fi ma min min salatihi wa qadaha ba'da salam al imam. Nëse i hik në një rekat për ndonjë arsye, atëherë vazhdon me imamin aty ku është imami dhe e, pasi t'i japë selam imamin imami e përfundon ose e plotson atë rekat që i ka hik. Do të kjo është në këtë paragraf ka sqaruar disa çështje autori rahimahullah. Do të thonë gjendja e xhamatit me imamin në e, vazhdimin e namazit ose në fillimin e veprave të namazit ka tri situata. Një është që më ba se cilën vepër pasi dhe më thënë pas imamit. Situata e dytë është mi bë bashk me imamin, edhe situata e tretë është mi bë para imamit. Po edhe situata e katërt është që mi bo mas imamit mirë po me vonesë. Në situatën e parë, dhe më thënë që se i bën pas imamit, por jo duke u vanu, me njëherë mas imamit, kjo është obligim edhe kjo është esakt. Që se i bën bashkë me imamin, këtu ka thënë se është me kru. E, e në qëfëse i bën para imamit, atëherë kjo është haram, të më thënë nëse e bën me qëllim, namaz i prishët, nëse e bën për në një arsyje, harres ose habitje, atëherë kthehet njëri u edhe vazhën prapë, të më thënë duke për cilë imamin. A në qëfëse rri gjatë, sa që imami kalon tjetër rukën, gjithashtu prishët namaz, e sikur me pasë, با برا إمامه كثم النبي صلى الله عليه وسلم، "إنما جُعل الإمام ليؤتم به". إمام ياش تتساكتوم شتي باسوهات. برا تسكوت باستي. فإذا كبر فكبروا، برا كرد مورا تكبير، باني تكبير. وإذا ركع فاركعوا، كرد سكويا ركو سكويا ضيو. وإذا قال سمع الله لمن حمده فقولوا ربنا ولك الحمد. kur thoje semi Allahu li men hamida ju thuni rabbana wa lakal hamd wa idha sajada fasjudu kur baje sejdë kur shkojnë sejdë shkoni edhe ju wa idha salla jalisan fasallu julusan ajma'un do të thon kur të falet ulur edhe ju falun të gjith ulur këtë transmeton Buhariu dhe Muslimi nga Abu Huraira radhiyallahu anhu gjithashtu ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam o njerëz unë jam imami juaj, prandaj mos më parakaloni me ruku, e as me sejtë, ose me ngritje në këmbë, ose largim prej namazit. Dhe më thanë, në që se në ndënja për këti në rukën e veshkon para imamit, namazi prishët. Cikur me dhonë selam para imamit, që dhe namazi prishët, edhe rukën e tjera nëse i banë para imamit, prishët. E njajta prapë për sërisë edhe për ata shka rrinë, edhe lejojnë që imamit shkojë në tjetër e, rukën, rrugën, atëherë e është i prishur. Përveç nëse me të vërtet imam i falet shpejt, edhe nuk mundës me më rri, ndë një rukën që është i shkurt, për nësi që, që është qëndrimi në kam mas rukus, ose ullja me dyseshteve, e, në që fëse nuk e më rri, insha Allah, nuk ka problem. Por me kusë që ajt i banje këto, më dhe në që fëse ajt, Mas, e, rukus, dhese, Athere, ka ndë një imam që asë nuk ri në kam mas rukus, ose asë nuk ullet mirë mës dysejzëve, atëherë aje e ka lonë një rukën. Po në që i banë, mirë po të shkurta, të duke u që, më thënë nuk e zanë, në shalla nuk ka problem. Allahu alim. <coughs> Pas taj thot, e, wa yusennu lehu idha arada aridhun li ba'dil mëmumina, jakdi khurujahu jak të dhej khurugjehu e një khafif. Për imamin, tash dhe këtu ishin regula për gjematin. Për imamin, thot, nëse ndodhë diçka, që ishtin, eshtin gjematin me dalë për i namazit, atëherë është sunet që ta shpejtojë, dhe më thënë ta shkurtojë namazin, pra me falë ma të lejtë, ma të shpejtë. Se e, edhe për përket është argumenta e që ka ndodhë E, pengamiri sallallahu alaihi sallam ka than, une hin namaz edhe du me fal të gjatë, mirë po dëgjoj qarja e ndë një fmije dhe e, e shkurtoj namazën, pra e fali ma shpejt, ma shkurt, sepse e di, sepse në qofë nana e ti është mesin e gjematit dhe e di se ajo është, du me thanë nana shqetsohet, kura të gjonë fmije e vetë duke qajtë. Pra në që fse ka në një rast këtil, që e ndjen imami, se ndodhë diçka që gjemati dojnë me dalë për namazit, ma dikush për e gjematit, atërë është sunet me shpejtu namazit. Pas të e thotë, wa suratun tem ne min fiili ma, ju, ma ju sen, thotë edhe është me kru shpejtimi pra imamit, me, me shpejtësi që i pengonë xhamatin ti bajnë sunetet e namazit. Pra nuk fol për ruknet, por për sunetet e namazit. Do të më thënë, nëse shpet, gjemati, shenol, e, thonë nëse imam i falet shpejt, nuk mund në xhamati për shembull me fam duan që është pas Rabbena wa Elhamd, ose të tjera duan me së sejtë dhe kështu me radh, ka disa sunete që nëse imam i falet shpejt nuk mund të më rri. Atëherë imami ka bërë diçka që është e urryer, që është me kruh pra imami e ka obligim mu kujdes për xhamatin. Nuk duhet mu fal shpejt që xhamati mos më mujt më imri ato veprat edhe dhikrat e namazit. Edhe gjithashtu nuk duhet mu fal shumë nga dal që për dikan më kanë e vështir. Po ashtu ka raste ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka qortu disa sahabe, domethan për shkak të zgjatje shumë të madhe të nam për namazet farz është për qëllim, do të thonë atë që e ka obligim secili, nuk duhet më zgjat shumë sepse dikush edhe nuk mundet me bajt. Ka thonë në Sibel Malik, radi Allahu anhu, thëtë ma sallajtu, wara e imamin kattu, e khaffu salaten, wara e tem salaten min Rasulillah, sallallahu aleyhi wa sallam. Ka thonë, nuk jam falë, Ndoj një herme, ndoj një imam, e, që e ka pas namazin ma të letë edhe ma të plotë, sësa i dërguar i Allahut sallallahu aleyhi vësallem. Dhe më thonë namazin të plotë, mirë po, jo të vështirë për djematin. Pas la ka thonë, vajusen në të tëtwilu kira e të rëkatin ula, ekthar min a fëthanje, është sunet që rëkatin e parë me zgjat pra lecimin në rëkatin e parë, me zgjat më shumë sësa rekatin e dytë. Edhe për këtë ka disa hadithe, që, si që është hadithi e Bukatades radiallahu anhu, ka thonë pengameri sallallahu aleyhi wa në dy rekatet e para të namazit të drejkës, e lecëndë e suren fatiha dhe dy sure të tjera. Duke e banë rekatin e parë, ma të gjatë, kurse të dytin ma të shkurtë edhe nga dhe një her, në, e thosht edhe një ajet me zanë që ta dëgjojmë. E, po ashtu thot në, në namazin e qindis, ledzon të surën Fatiha, edhe dy sure, pra në dyre katët e para, duke e zgjatë të parin më shumë sësa të dytin. Edhe në namazin e sabahut, rekatin e pare bënd të matë gjatë, kurse të dytin matë shkurt. Këtë e transmitojnë Bukhariu edhe muslimi. Pse mu ba rekat i par ma i gjatë, ka komentime në dryshme djetarve. E, disa kanë thonë se është që der, të mblidhet gjemati. Do duke ledzu ma gjatë në rekatin e parë, do më ma shumë veta vinë që nuk ju hikë rekat i parë. Disa kanë thonë se është shkak se rekatin e parë, njeri ju ka masum zela dhe shkon duke u bezdis. Në më thënë, mësë mi zgjatë shumë rekatet tjera, dhe të të parin ma gjatë, dytin ma të shkurt, tretin edhe ma të shkurt, të, të katërtin më të shkurt, pra që mi u largu bezdisjes. Në më thënë që gjemati mësë mu lodhë ose mësë mu bezdis. Mirë po, si duket se e para është ma e saktë, dhe më thënë është për qëllim, rekatin e parë me zgjatë ma shumë, që të më ma shumë gjemati edhe mos më ju hikë rekati parë. Ka thënë, për, dhe më thënë për Omerin, radiallahu anhu, e kanë në atë të regimin që të regonë se si e ka vra a i e bulullu e, me gjusia, thëtë se Omeri, radiallahu anhu, ka hinë për safa, pra si e ka pas zakonë, ka hinë për safa dhe, ju ka thonë iste u, drejta uni, du më thonë edhe mbusin i safat, kure ka pasë të gjitha safat janë drejtu, edhe nuk kanë vetë zbrastira, atëherë ka shku pra vendin e vetë edhe ka marrë të këbirë, edhe thot në rekatin e parë, ndë njëherë ka lezu surën Jusuf ose surën Nahëll, edhe suret në gjajshme, me qëllim që të mblidhen njërësit. Pra kjo të regonë

do thotë është e pëlqyer që imami të pritë në ruku, do thonë nëse dikush hyn në xhami, ta presë derisa të deris hyjë ai gjithashtu në namaz, nëse kjo nuk i shkakton vështirësi xhamatit që janë duke u fal. Do thonë ka për qëllim që nëse imami është në ruku, edhe e ndjen se dikush ka hyn në xhami, mos për po të pritet derisa ai të mrihen saf edhe të hyjë në namaz, me kusht që kjo mos të shkaktojë vështirësi të tjerëve që janë duke u fal. Kjo ë kam thon disa dietar kështu, mirë po nuk ekziston ndonjë argument se është sepse kur thuhet është e pëlqyer, do të kjo është dispozite e shariatit, mustahab ose sunnet, duhet me pas argument. Bile Imam Bukhari rahimahullahu ka thënë pra me atë kuptim se nuk ka dhe një argument prej askujt prej selefit që të pritet ai që hinë gjami më thënë ta prej se imamin ruku dhe rrisat hinje namaz nuk ka dhe një argument për këtë wallahu ahlem pas taj ka qështje tjera që i ka përmend këtu autori rahim është ku ka përparësi për me dal imam. A të vazhdojmë me talen për tjetër. Mi afton me kaqë, në shalla vazhdojmë në dersin e arshëm. Wallahu alem, wa sallallahu wa sallama ala abdihi wa rasulihi nëbina Muhammad, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alemin.